أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنهل باسقات لها طلع نديد. رزقا للعباد وأهيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Në emër të Allahut të Mëshiruesit, Mëshirëbërësit, të ndëruar të pranishëm, zonja dhe zotri, vëllezër dhe motra, të ndëruar tetovar, profesore Hoxhallar, i ndëruar kryetari Forumit Rinor Islam, zotri Fisnik Shabani, në emër të Forumit Rinor Islam, ju dëshirojmë mirë se ardhje dhe ju falemderojmë për prezencën tuaj, duke ju përshëndetur me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë gjithmonë me ju. Do të dashur që programin e sotëm ta fillojmë me një falemderim të veçantë për njërin ndër hafizët më të rinj në vendin tonë. Bëhet fjalë për Nexhat Alia, i lindur në vitin 2002 në Damask të Sirisë. Është nxënës i klasës së 8 dhe hifzin e ka kryer në vitin 2015 tek Mektebi i Xhamisë së Rinisë, ku për fat të mirë rrjedh nga një familje hafizllarësh tek prindi i tij Hafiz Ibrahim Alia, njëkohësisht edhe imam në Xhamin e Rinisë. Hafizit të ri, dëshirojmë shëndet dhe suksese në të ardhmen. Jemi mbledhur këtu sonte në nënflamurin e zërit të bukur të recituesve të Kuranit famëlart, për të dëshmuar bukurinë e Zotit në përmjet organizimit ton tradicional mbrëmje kuranore, ku me zërin e tyre të bukur do të performojnë disa nga hafizllarët më të njohur në trojet tona shqiptare. Forumi Rinor Islam edhe si vjet mori përsi për tubimin ton dhe të hafizllarëve në një vend të përbashkët, ku me emocione dhe me mendje të ndritur,
mund t'i dëgjojmë fjalët e Allahut të madhërisëm. Gjithashtu, pjesë aktiviteteve të forumit rinor islam janë tribunat, ligjeratat, iftaret, programet edukative për të rinjët, seminaret dhe aktivitetet tjera që kanë për qëllim avancimin moral, edukativ, kombëtar dhe fetar të këtë rinjët. Në ndërkohë, gjatë gjithë muajt të bëkuar të Ramazanit, forumi rinor islam Dega Tetov, në bashkëpunim organizaton Kalliri i Mirësis, organizon aktivitetin humanitar Shporta e Ramazanit, ku çdo qytetar mund të dhuroj 300 denar për të blerë një shport dhe më pas aktivistët tanë do t'i shpërndajnë tek jetimët, nevojtarët, familjet e dëshmoreve, personat me nevojat të veçanta dhe të tjerë. Këto ditët në vazhdim do të jetë hapur edhe tenda në qendër të qytetit, ku do të mund të bleni shportën e Ramazanit. Ju apelojmë që sa më shumë të tregoni solidaritetin dhe humanitetin tuaj në këtë muaj të begat. Falemderimet tona të përzemërta shkojnë drejt përfaqësuesve komunal, përfaqësuesve të institucioneve të ndryshme, qofshin shkencore, fetare apo shtetërore. Jemi mjaft mirënjohës për bashkëpunimin e vyshëm me subjektet e si përpërmendura. Dhe shpresojmë që angazhimi ynë i përbashkët do të shkojë duke u forcuar. Ndërsa në vazhdim, ftoj që ta merr fjalën kryetarin e forumit rinor islam, zotri Fisnik Shabani. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Falemderimi takon Allahu Gjeleshanu, paqja dhe selame qofshin për Muhammedin a.s., familjen e ti, shokët e ti dhe të gjithat ja që ndjekin dhe do të ndjekin në rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të pranishëm, nderuar hafëzlar, nderuar përfaqësues të komunës së Tetovës, të nderuar aktivist forumit rinor islam dhe ju qytetar prezent, ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame, Esselamu Aleikum u Rahmetullahi u Berekatu. Mirë se keni ardhë në këtë aktivitet të radhës të forumit Rinor Islam. Forumi Rinor Islam për muajnë e shejtë Ramazanit ka përgatitur një gamë të gjërë aktivitetesh, duke filluar nga iftare të ndryshme të cilët po i shtrojmë thuajse në çdo qytet ku kemi degët tona. Më pas kemi ligjeratat e ndryshme të cilat realizohen në nivel degësh, në nivel në ndegësh, në xhami dhe në hapsirat të ndryshme publike. Normalisht, ky është aktiviteti i radhës i mirë njohur për të tovarët, sepse mbrëmja kuranore ka pasur edhe fillimin në këtë qytet. Kemi filluar në ambjente të mbyllura dhe falë Zotit tani po realizojmë edhe në qendër të qytetit, ku do të mund më shumë të njerës të përfitojnë dhe të dëgjojnë zërin e hafizlerëve të nderuar të cilët i kemi organizuar mu për këtë aktivitet. Unë në fund dëshiroj që t'i falemndroj hafezlerët që cilët pranuan t'i përgjigjen pozitivisht ftesës së forumit rinor islam, të ndajnë kohën e tyre sonte me ne dhe të mundohemi t'japim një performancë për qytetarët e Tetovës. Gjithashtu, falemndroj në veçanti aktivistët e forumit rinor islam të degës e Tetovës, si një koqirë të këti aktiviteti, për kontributin e tyre vullnetar të cilët e japin çdo ditë për t'i realizuar këto aktivitete. Allahu Gjeleshanu i shpërbleft ata, dhe Allahu Gjeleshanu i shpërbleft edhe gjithë juve për kohën që ndajtët të jeni pjesë e aktiviteteve të forumit rinor islam. Ju falemderit dhe shihem në aktivitetet tona të ardhshme. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E falemderojmë kryetarin për fjalimin e tij domethënës, ndërsa në vazhdim ftojmë përgjegjësin në sektorin për veprimtari publike pranë komunës së Tetovës, zotri Ahmet Qazimin, që ta mbajë një fjalë rasti. Ju falemderit, i nderuar kryetari forumit rinor islam, të nderuar hafizder, qytetarë të respektuar, fillimisht më lejoni që të përshëndes të gjithëve në emër të kryetares së komunës së Tetovës, zonjës Teute Arifi. Po ashtu, komuna e Tetovës u përkujdesi gjatë këtyre viteve muajin e Ramazanit të institucionalizoj, ashtu që të gjitha aktivitetet të cëtë organizohen gjatë këti muajit e Ramazanit të jenë në ombrellën e komunës e Tetovës. Për ne është kënaqësi edhe këtë aktivitetet të përkrahim, po ashtu shpresojmë edhe në të ardhme të përkrahim të gjitha aktivitetet të cëtë jenë gjatë muajit e Ramazanit. Të nderuar qytetarë, i lam 10 ditë të rahmetit të muajit e Ramazanit,
të në gjindemi në 10 ditët e makferetit të ruaj të Ramazanit, po ashtu, Zati na bëft nasip edhe në 10 ditët e fundit të cilët janë ditët e shpëtimit nga zjarri i xhenemit, të jemi gjithë së bashku dhe në këtë formë bashkërisht të festojmë edhe festën e Bajramit. Edhe një herë ju përshëndes në emër të kryetares së komunës së Tovës, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Falemderojmë zotria me qazimin. Tani ju o prezentojmë afizat pjesëmarrës të kësaj mbrëmje kuranore, në të njëjtën kohë ftojmë që të na bashkangjiten në skenë. Hafës Arment Beqiri Ferizaj, Hafës Flamur Kasami Prizren, Hafës Aydin Aliu Shkup. Tani për para jush do të prezentojmë biografit e afizlareve që janë të pranishëm. Biografia Hafës Ahmet Beqiri Ferizaj. Hafës Ahmet Beqiri është i lindur më 1996 në Gjermani. Jeton në Ferizaj, shkollën fillore e ka mbaruar në Ferizaj. Më pas për të vazhduar në Egjipt për gjuhën arabe dhe mësimin e Kuranit nga shumë kura eminent. Është aktiv dhe shumë i shquar duke u paraqitur me lexim të Kuranit në për manifestime islame. Ka përfaqësuar Kosovën në garat ndërkombëtare në Kuvaj në vitin 2015, ku dhe u kualifikua në mesin e 10 më të mirëve për interpretimin profesional të leximit të Kuranit famëlar. Ka mbaruar medresen Alaudin me sukses të shkëlqyeshëm dhe duke u përgatitur për studime të mëtutjeshme me Islamin. Biografia e Flamur Kasamit Prizren. Është i lindur në vitin 1985 në shkollën fillore e mbaroi në fshatin Bresane. Shkollën e mesme në medresen e Mes Alaudin në Prizren. Pas përfundimit të medreses vazhdoi studimet jashtë vendlindjes dhe në vitin 2009 mbaroi fakultetin e studimeve islame. Kurse në vitin 2011 në degën e shkencave kuranore dhe tefsiri mbaroi masterin në qytetin Bursa të Turqisë. Për momentin vazhdon doktoraturën dhe është duke shkruar temën e diplomës. Këtë vit botoi librin e parë në gjuhën turke. Posedon dy albume me ilahi dhe është në përgatitje në albumit të tretë ku do të ketë ilahi në gjuhën shqipe, turke, arabe dhe bosnjake. Përveç kësaj vlen të theksohet se ka marrë pjesë në shumë gara të rangut botror. Hafës Aydin Aliu, i lindur në vitin 1999, jeton dhe vepron në qytetin e Shkupit, nxënës në medresen Isabeu. Hivzin baroi në moshën 11 vjeçare, ka marrë pjesë në disa gara ndërkombëtare. Të nderuar qytetar, të nderuar të pranishëm, ju ftoj që së bashku të ndëgjojmë fjalët e Zotit të Madhërisëm nëpërmjet këtyre afizave kaq shumë të suksesshëm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم
فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عليه توكلت لقد جاء عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف فقل حسبي الله عليه توكلت عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والقمر إذا والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك
غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا ولا تحمل واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقى هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد. وعدا علينا إنا كنا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى وسلم
Nuk ngelet gjë tjetër përveç se t'i falemndrojmë afizat tonë që me zërin e bukur të tyre përformuan fjalet të madhërishmit. Na krijuan emocionet të ndërgjegjësimit, andaj në emër të forumit Rinor Islam Dega Tetov dhe në emër të tetovarëve i falemndrojmë dhe u dëshirojmë suksese në të ardhmen. Të ndëruar, shpresoj që të keni mbetur të kënaqur në programin e sonshëm. Deri në aktivitetet tona të ardhshme, Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu.